liderët aktual, Shkupi dhe kampionët të fuqisë Struga Trimlum, pësuan disfada në xhiron e 14 në elitën e futbollit vendor, ndërkohë Shkëndija është rikthyer te fitoria në kampionat, pasi mundi pikëveshin në Tetovë. Triumfe në fundjavën që lan pas shënuan edhe dy skuadra tjera shqiptare, Voska Sporti dhe Gostivari. Me mbylljen e kësaj xhiroje, kampionati elitar shkon në pauzë për shkak të ndeshjeve ndërkombëtare të ekipeve përfaqësuese, teksa rikthehet me 26 nëntor me ndeshjet e xhiros së 15 në program. Liderët e elitës së futbollit të Maqedonisë së Veriut të Shkupi kanë shijuar humbjen e parë pas 15 ndeshjeve, pasi në fundjavë u mundën në Kratov nga Sileksi me rezultatin 2-1 në ndeshjen e vlefshme për xhiron e 14. Ekipi nga kryeqyteti e nisi mirë takimin në Kratov, kur të parët shkuan në avantazh me golin e Trapanovskit në minutën e 12. Miropo Sileksi përmbysi gjithçka në pjesën e parë. Fillimisht ishte Nikolić që barazoi shifrat përkohësisht në minutën e 17, teksa 4 minuta para fundit të fraksionit të parë, Kalanovski realizoi edhe golin e dytë për skuadrën nga Kratova. Në pjesën e dytë nuk ishte ndryshim në rezultat, përderisa Shkupi e mbylli ndeshjen edhe me një futbollist më pak në fush, me mbrojtësin Ilieski që u ndeshkua me karton të kuq, pas asaj goditje me bryl që i bëri Kalanovskit në një duel. Disfat në këtë xhiro pësoi edhe Struga Trimlum, me kampionët në fuqi që u mundën në Strumicë nga Brera me rezultatin 2-1. Skuadra e Shpëtim Durrës u mposht me golat e Ribaudës dhe Jankullovit, ndërsa për Strugën golin e vetëm e shënoi Neziri. Ndërkohë Shkëndija ka gjetur rrugën e fitores pasi në Tetovë mundi t'ikveshin me golin e vetëm të Bruno Ditës, të realizuar në minutën e 15. Normalisht ndjehem shumë mirë, po duhet ta nis në radhë parë me lajm keq që morëm vesh direkt mas neshës, ajo që ndodhi në Shqipëri, rasti i Duamenës. Është shumë e rëndë për ne lojtarët, nuk e di, shprehim ushtrimet familjes edhe qëndrojmë afër edhe ekipit e Ignatjes, është me të vërtetë shumë e rëndë. Për sa i përket neshës sot, me rëndësi ishte fitoria, 3 pikëshi, ja arritëm edhe të stërvitemi këto 2 javë maksimum për ndeshjet e tjera. Realisht po vinim pas disa rezultateve negative dhe në aspektin psikologjik ishte ndeshje shumë e vështirë. Por djem të treguan karakter të fortë sot. Realisht dhe reaguam shumë mirë. Më duhet i përgëzoj futbollistët për angazhimin. Sot dhe realisht jam shumë raste, ndoshta edhe është dashur ta mbyllim takimin sepse futbolli e ka dhe atë, në momentin që nuk shënon edhe mund të ndëshkosh, por mendoj që kishim gjithë shka në kontrol, dhe është menaxhuar gjithë shka nga futbolistët shumë mirë, por do të falenderoj jashtëzakonisht shumë edhe tipo grupin ballistët, sepse sot i dha një motiv shtesë skuadrës tonë, një mbështetje maksimale dhe mendoj që në mënyrë më të mirë janë përgjigjur. Në fakt, futbolistët luajtën sot me shumë personalitet. Nga fillimi i ndeshjes, e ndjeva se kanë gjithçka në kontroll, me një qarkullim të mirë, nuk shpejtonin dhe prisnin që të fundojmë hapësirat ku i lën kundërshtari. Ka pas disa momente ku janë shpëlluar shumë mirë dhe nuk ka qenë rasti që kemi shkuar atë shumë tek porta. Po shënuam në momentin ndoshta nuk i shfrytëzuam rastet që kishim, por futbolli është i tillë, nuk mund të shënosh të gjitha rastet dhe ta jep edhe në këtë formë. Ishte e rëndësishme shumë të fitojë takimi për vazhdimësinë e kampionatit në momentin më të mirë, ndoshta po vjen edhe pushimi që të pushojmë të freskojmë ekipin sepse realisht po luajmë me 12 futbollistë dhe pak a shumë ndoshta na ka bërë edhe rezultati sepse po e luftojmë deri në fund. Kishim kujdes jashtëzakonisht edhe me ndërimet sot sepse ishin të gjithë të përqendruar të koncentruar dhe ndoshta ishte arsyeja vetëm që nuk lëvizën shumë kohë. Triumfe në xhiron e 14 kanë marrë edhe dy skuadra tjera shqiptare, Gostivari dhe Voska Sporti. Këta të fundit në kryeqytet mundën Vardarin me shifrat 2-1, përderisa Gostivari fal golit të ATM-ven të shënuar në minutën e 13 mposht i Bregallnicën e Shtipit. Në ndeshjen tjetër të luajtur në Shkup, Rabotnički mundi Makedonia Gjorgje Petrovin fal golit të Gandos të realizuar në minutën e 53. Me përfundimin e kësaj xhiroje, kampionati elitar shkon në pauzë dyjavore për shkak të ndeshjeve ndërkombëtare të ekipeve përfaqësuese në vijim, teksa kthehet me 26 nëntor me ndeshjet e xhiros së 15 në program.